Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa afdalu salatu wa tamu taslim ala sayyidil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullahi al-mabuth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin wa ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-tuqa wa al-afafa wal ghina. Allahun e falenderojmë dhe dërgojmë selavate dhe përshëndetjet tona pejgamberit të fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve tij, sahabëve dhe atyre besimtarëve që vijojnë në rrugën e këtij pejgamberi me sinqeritet. Si çdo herë, edhe këtë takim, këtë natë inshallah, do të flasim për një nga sahabët, nga shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Edhe ai është Ukasha ibn Muhsan al-Asadi. Edhe ky është një prej sahabëve të shquar, edhe po ashtu i njohur të besimtarët, për shkak se po thua çdo hoxh, po thuaj në jetën e tij, në karrierën e tij, nuk i ka shkuar pa e përmend këtë sahabit madhështor nga ngjarjet, nga ndodhit që i kanë ndodhur këtij në jetën e tij. Ky sahabi e ka pranuar Islamin para hijretit, edhe është nga Beni Ghanem, janë nga Beni Asad. Kanë jetuar, domethënë, në Mekë si aleat të Kurejshëve. E dini, domethënë, rastin që do ta përmendim me Ukashën, është ai hadithi, domethënë, që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sebe ka Ukashë të ka parakalu, të cilin do ta përmendim pak më vonë. Po ashtu i kanë thënë Eba Muhsan, domethënë Ukashës i kanë thënë edhe Eba Muhsan, edhe është njohur në mesin e njerëzve se ka qenë pak i ashpër, ka qenë i fortë, ka qenë inteligjent, shpejt i ka kuptuar gjanat, edhe shpesh e kanë cilësuar se është i Zoti, edhe ka qenë, thonë, se sinqeriteti nuk e dim, mirë po prej veprave të cilët i ka bëu Ukasha, shumë vete kanë gjikuar se është prej të sinqertëve. Edhe pse këtë më së miri të di Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu thonë se ka qenë i pashëm, i lartë, me duke të mirë, edhe ka qenë i guximshëm, edhe çdo herë veprave ndoshta edhe më të rënda ju ka dalë Zot. Ai nuk është friguar, domethënë, vështirësive, mirë po, domethënë, çdo herë ka treguar, është përgjigj gjanave të cilat duhet t'i krijuar, edhe pse kanë qenë të mëdha të vështira, ai ka qenë i gatshëm. Domethënë, ai kur ka vdekur, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka pas të 44 vjet çati. Sa e ka pranuar Islamin në periudhën mekase, kur besimtarët ende pa e bë hijretin, domethënë kanë qenë në periudhën mekase në Mekë, çatëherë domethënë e ka pranuar Islamin, edhe më një herë sahabët, kush ka qenë musliman deri atëherë, e kanë pasur se sa ka ndikuar ajo pranimi i Islamit tek ai, që sa domethënë aktiv ka qenë për shumë gjana, është dalluar edhe prej tjerëve. Veç sa ka përqafuar Islamin, më një herë ka treguar shumë rezultate në jetën e tij. Edhe ky si tjerët në periudhën mekase është torturuar nga paria e Kurejshëve, edhe tregojnë se ka treguar durim, sabër në të gjitha këto torturat që i kanë përjetuar prej Kurejshëve. Pastaj, siç e dini, torturat kanë shku duke vazhduar derisa e kanë përjetuar edhe embargon 3 vjet, ku e kanë përjetuar vështirësinë më të madhe sahabët, se kanë hangër gjethe, kanë shtrydh lëvorët e drunit me pi diçka, kur ka therr dikush në një kafsh, e kanë gjyt lëkurën, kanë shkuar lëkurën, e kanë këshirë mos po nxjerrin ndonjë copë të vogël të mishit,
me bë diçka me hangër. E kanë pas shumë vështirë, mas këtë këtyre vështirësive, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, të cilin Allahu subhanahu wa taala e ka dërguar mëshirë për botrat, para mendoni nas thjesht kur me pa që si situate sa na dhimbët dikush. Para mendoni atë që Allah e ka dërguar mëshirë për botrat, çfarë dhimbje ka ndi pejgamberi. Kur gjona që po na dhimbë se diçka kur shohmin. Ati, domethënë shumë ka ndi dhimbjen kur i ka pas situatën e sahabëve, të cilët po e përkrahin, a kis po mundet me i ndihmu. Derisa pas një kohe ju ka bëj isharet më hecni, domethënë bëjni hijretin. Një hijret, 2 hijrete ndodhen në Abisini, edhe i treti edhe përfundimtar ishte për në Medinë. Edhe kur e kanë bërë hijretin, min njëherë Ukasha ibn Muhsan, min njëherë ka hinë në rendin e atyre që kanë bërë hijretin edhe për Medinë. Edhe thojnë që kur kam rinë Medinë, Ukasha ibn Muhsan, kur kam rinë Medinë, është rahatu shumë shpirtërisht. Atje, domethënë, ka tregu vetë se me të vërtet e ka gjetë një klimë shumë përshtatshme për veti. Është kënaq në atë klimën e Medinës. E njëjta vlen edhe për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Mekë, çfarë domethënë tortura ka pas kur e ka bëu hijretin, ajo vendi i volitshëm, ajo Medinja, edhe me të vërtetë edhe ata që shkojnë haxh, kur ta bëjnë haxhin, kur shkojnë në Medinë, unë vetë kam shpreh, edhe shumë e kam për shumë haxhilerëve, kur vishin pi Mekës mas haxhit në Medinë me nejt pak, çka thoshin kisha jetu këtu. Në çfarë kontrasti, 400 kilometra, domethënë janë njëra prej tjetrës, me të vërtetë Medinja e ka bekuar Allahu subhanahu wa taala. Është vend domethënë shumë i mirë, edhe pse është ngadishur në arabik, atje mendon dikush nxet, vallahi nxeti atje, vapa atje është shumë më e këndshme se ku më di çka dikun tjetër. Një për atyre, domethënë edhe Ukashe, me të vërtet është ndi mirë. Kreti ka haruar ato torturat, i ka haruar ato gjanat që i ka përjetuar në Mekë, me ardhin në Medinë, kreti ka haruar ato. Sahabët kanë thënë se nuk kemi pa, domethënë, më të përmallum se Ukasha për mi bën hizmet dinit. Shumë me njëherë kur dash diçka me shërbi për din, atë ke gjetë aty në radh me tjerët. Ka prezentue në Bedër, ka prezentue në Hud, në Hendek, edhe në këtë të beteja që ka prezentue, sahabët e kanë dalu, domethënë me çfarë lufte ka zhvillue në mesin e sahabëve. Në një betej, flitet se në Bedër, kur ka luftue, aq ashpër ka luftu, sa që shpatat janë thi. Lufta, the shpatën. Lufta, i ka thi shpatat që i ka pas krejt. Edhe thot ja Rasulullah, ka dhe një shpatë se mu thijen shpatë. Subhanallah, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka thi një deg të palmës. Edhe ja ka afru. Edhe e ka marrë, ka shkun 2-3 herë, edhe është këthi në shpatë. Edhe ka luftu me atë shpatë, edhe së thia shpatë. E pastaj e shpata ka mbet deri në vdekjen e këtij, edhe thojnë e shpata ka mbet trashëgohet në familjen e Ukashës. Gjenerat pas gjenerat. Shpatë e fort ma nuk është thima. Këtë tjerat për para janë thi, këtë që ja ka dhënë pinga, edhe së shkëthima të kthehet për sëri, dhe më thanë si ka qenë. Jo, ka mbet shpatë. E kjo ka ndodhë, dhe më thanë qka me Ukashën. Për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, mucize. Degen me marrë një copë druni, me thanë shtag, edhe të kthehet shpatë. Shikoni, kjo është dhe me thanë prej besimit tonë, prej akides tonë, i besojmë në mucizet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Jo sikur që i thojnë ateistët, kujtojnë se filmi vizatimor kjo. Sigur shka i shofin në filma vizatimor, jo, kjo është mucize e pejgamberit alayhi salatu wasallam. Për Ukashën është keramet. Ati i ka ndodhur dhe ka pa vetë, ai mendon në vetë, domethënë
të e lëviz, edhe i bëhat shpat, edhe më po lufton, sikur që ka pas zanat, u kashe, po lufton s'pa thehet me kjo shpata. Nuk pa thehet sikur ata tjera. Kjo shpat e kanë quajt el-aun. El-aun gjuhën arabe do të thonë ndihmë. Se kjo do të thonë me të vërtet e luftën, betejë që ishte mbaroi, nuk u thi, edhe të tjerat që i ka zhvillu, nuk janë thi, edhe ka quajt do të thonë me emrin aun, apo në trajtin e shquar el-aun, do të thonë ndihma. Rastin do të thonë kur njëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur e ka përgëzu me xhennet, çka ka ndodhur? E ka thonë një hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, men nuk ishe el-hisab udhib. Men nuk ishe el-hisab udhib. Kjo do me thonë se në ditën e kiametit për çdo vepër kena mu vetë, për çdo gjë. Para mendo, edhe veç hajr, kur gjon sherr s'ki punu, hiç. Edhe veç hajr çka ki punu, kur të vetësh, veç çka ki mu vetë, është një farë dënimi, është një farë azabi. Me të vetë për veprat që i ke marrë, dhe me qenë krejt hajr, jo me pas edhe të më thonë tjera. E thot, men nuk kishe el-hisab udhib, kush do të llogaritet, llogaria, kur ta bëjë ditë kiameti, është një farë lloj azabi. E thot Said ibn Xhuberi, na ka tregu Ibn Abbasi, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, uridat alejha al-umam, janë paraqit, do t'i kum pa, duke qenë gjallë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot, Allahu ma ka bërë të mundshme t'i shoh ummetet, domethënë, sikur me dal një video bim edhe mi pak. Allahu ja ka bërë të mundshme. Faraitu an-nabiyya wa ma'ahu ruht. E pashtot një pejgamber, edhe kish një grup. Ruht në gjuhën arabe do me thonën prej 3 deri 9. Çaq i kanë ardhur ti pejgamberit. Ki pejgamber ka thirrë në fe, si kanë shkuar as 10 veta, do me thonë, ju kanë përgjigj. Wa an-nabiyyu yamurru wa ma'ahu thalatha. Vjen i pejgamber e shef me 3 veta. Wa al-ithnan, një tjetër me 2. Wa an-nabiyyu yamurru wa ma'ahu ar-rajul al-wahid. Vjen i pejgamber, i thot Allah t'ja rab, vesh një më bësh përgjigj. Gjithat jetë ka bo davet, qethët. Një. Wa an-nabiyyu yamurru wa laysa ma'ahu ahad. Vjen pejgamber, as një s'ka me veti. Ja rab thot, unë çishum ki thon, e kum komentue, më përgjigj, s'më përgjigj asnjë. Kjo çka tregon kjo? Se këto pejgamber që i ka dërguar Allahu parsore e kanë pas, Allahu që ka porosit me përcjell, mja këmë të njerëzve. S'ka qenë kjo, dhe me thënë e para, mja bo qefin njerëzve. A vjen 1, 2, 3, përgjegjësinë Allah, emanetin Allah, me qua ashtu, sikur që i përporosit aj. Edhe që ka ndodhë me këto pejgamber kështu. Pastaj thot, ila an rufja li sawad adhim. Thot pejgamberi, thot, deri sa, kalun këto edhe mu paraqit për para një populacion shumë e madhe, një numër i madh, do të thonë njerëzve plot, zi. E atëherë kur i pa kështu shumë, këto pak, ta shumë, tha hadhi ummeti, që këto janë ummet janë. I thanë, lejse bi ummetik, jo, këto nuk janë ummet janë. Hadha Musa ve qaumuhu. Këtu janë Musa me popullin e vetë. Musa pas ka shumë nga pasues të tij. Në këtë rast pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pak është habit. Do pejgamber me 9 veta, me 5 vetë, me 3, me 2, me 1, me asnjë, e tash Musa plot, Musa alayhis salam. Pas i kalojnë këta, përsëri një popullat shumë më e madhe se Musa me popullin e vetë. E ka mbulu këtë atë vendin, s'po shifet për posë veç njerëzi, këtë zi. I thanë, kjo është umetjet. Këto janë umetjet.
Thot wa ma hum 70,000 yadkhuluna al-jannata bighayri hisab. Para më pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sahabët po ndigjojnë edhe pe përmend kët. Thot në mesin e këtyre janë 70.000 vet kanë me hinë xhennet, as nuk llogaritën, as dënim, as nuk dënohen. Do të thonë 70.000 veta vinë, Allah subhanahu wa taala si vet, çka bën si bën, drejt në xhennet, tranzit këtë. Edhe mu dënu, jo se ja. A çka tham na veç me të vetën, edhe hajr më kon këtë, është një farë llogaria dhe ajo e lejmë së flasmi për gjana dhe me thonë që kina gabu. Mirë po, Allah subhanahu wa taala çka? Po thot mesin e këtyre që sa shumë, 70.000 vet janë, as nuk kam i pyet Allah, as nuk dënim nuk të dënoj. Mirë, të ndëgju, që sa ka pas sahabe ati plot, kur e ndëgjojnë këtë hadith, edhe pas kësaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hin mrejna, ja nisin sahabët me bë muhabet me zveti, a thu kush janë këta? Kush mundën më kon këta 70.000 vet? Hecë mos lakma, ti je shpiative. Edhe kanë nis me thonën mund të jenë ata të cilët e kanë përkrah pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Sahabët mund të jenë ata. Dikush ka thonë, po ndoshta janë ata që kanë lindë në Islam. Se na sahabët ka thonë dikush i na konë mushrik përpara, i na bë muslim. Kina një histori si mushrik. Nashta janë çto që kanë lindë në Islam, s'kan prek shirkun hiç. Atëherë përsëri del pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e thotë se janë dëgjuar ato bisedat. Në xhami që i kanë bërë, pejgamberi ka pas afër odën. Thotë, çka është ajo biseda që ju e zhvilluat mes juve? Edhe i tregun kështu. E thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shiko ata 70.000 veta që hinë në xhennet pa llogari dhe pa dënim. Thotë, humul ladhina la yastarqun. Humul ladhina la yastarqun. Wala yatatayyarun, wala yaktubun, wala rabbihim yatawakkalun. Thotë, çata 70.000 veta janë, çto cilësi kanë domethënë. Kur smuren, nuk lipin shërim për dikujna. Nuk lipin dihm për të shëru prej dikujna. Wala yatatayyarun, at-tatayyur do me thonë s'kan bestytni. Bestytni do me thonë sikur që i thonë kaloj maca, mas hetë se ku me di që ka ndodhë, ajo mace zez. Apo? E na thëna me macën, të arab tatayyur është prej zogut. Arab, kur kanë dash me shku dikun, ose e kanë zënë një zog, ose e kanë pa dikun në deg, edhe kanë ardhë edhe kanë prit. Nëse zogu fluturon djathtë, hecni, merrni rrugën, shkojni ku doni, s'ka problem. Nëse ka shkuar të majt, naluni sot, mos shkoni se ju ndodh diçka. Kështu kanë ndodhur, domethënë përpara mushrikët, kështu kanë besuar. E muslimanët duhet me besu në Allahun, me lidhen besimin në Allahun subhanallahu. Musliman me bestytni. Edhe pse na musliman, çto bestytni janë shpërndar shumë të njerëzit. Jo maca, jo kuj diçka, jo edhe të na ka me zogj. Nëse vjen sora apo ajo shkon bardhëzi, laraska, me ardh baçe, mos vet ka mendohet dhe një sherr. Me pa dhe një marimang, kanë me ardhë mësafir. Me të kry dora, me të ngjit çaj, ajo tabla në çaj, pas ke pare, mini herë. Hajde të borës t'jap, e kujdi, diçka do me thonë, me të kryt faqët, ki mu pjek me dikan, mësafir. Me të kryt huna, problem, ki me dalë në ring dikun. Këtë që kështë kanë lidhë shumë gjana, do me thonë, me ndodhë që kështu kanë, Allah i në rujta. Shka thëtë, kjo është një losje e besimit, nuk del për fejën, ama shirk i vogël është, prej mas shëmtumve. E njeri kur i ban këta, e një los imanin e vetë. E një los. Wallahi, une, dhe një herë për thamë, keri kur e ban dhe një njollë, sën po dalë me artë, me këteb me shkuë. Keri me të një los, paksën, po imanin me të një los, mos me të dhimë të imani, a imani s'krasot me kurgja. Tesha me të bon, diçka që ka të ndroj se ku me dalë mare para. Po imanin e një Allah se ki gajle,
me që kësi gjana beslutni, e thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ato që kalojnë kështu, la yatatayyarun, nuk bin në kësi far beslutni. Nuk bin kësi beslutni. E majnë imanin pastër. Wala yaktavun. Çka do të thonë yaktavun? Iktiva, do të thonë në kohën e sahabëve, kur s'kan ditë me bë operim, edhe i kanë bë plagat mëdhaja, qysh mi ngjitën, e kanë marrë një pjesë të plagës edhe pjesën tjetër, edhe i kanë afru, edhe me hekur të skuqën në zjarr, e kanë afru atë dhe i kanë ngjitën mishin me mish. Para mendos, do të thonë sa dikush kush e ka bë ashtu, sa ka bërtit ose shumë ajo ka qenë, do të thonë, ndoshta ka pshtuaj. E kanë gjitë plagën, ka pështu, se plaga mendejt e hapur, hinë bakteret atje dhe sërnon njeri shumë. Minjere infektojnë edhe, e këto shpejt e shpejt, dhe me thonë, kanë këshirë me mshel varën, dhe me thonë plagën me, e kësa i thënë iktiva. Ose, të na, dhe me thonë, sot dhe bojnë me shka, me laser, kauterima, se qështu i thënë diçka, në medicinë. Apo sot bojnë me laser. Mirë po më duket se nuk dhemb ashtu sikur me hekur skuqër. Mirë po me gjithat pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë wala yaktubun. Ose ka thonë me një hadith kështu. Ash-shifa'u fi thalath. Ash-shifa'u fi thalath. Shërimi është në tre gjana. Ka thonë al-hijamatu wal-asalu wal-kayyu. Wa anhaakum anil kay. Më thonë ilaçi, shërimi është në tre gjana. Në hijame, në mjalt edhe në kej, që kjo kuatrimi. Ka thënë anhaakum anil kej, ju ndalën nga kjo. Mos me bëu kështu. Pse Allah subhanahu wa taala ka thënë fillim, këtë pejgamber ka dërguar mëshirë për botrat. S'ka mujt me pa dikush që ashtu të mjekohet në çastë mënyre. Dhimbë ka pas shumë dhimbë pejgamberi ta shef dikan në çastë gjendje. Edhe s'ka mujt me dërgu, ka thënë këtë ju ndaloj. Edhe nëse vdes, ai vdes shahid. Edhe në fund tha wala rabbihim yatawakkalun. Edhe ata Zoti i tyre i mbështeten. Zoti i tyre i mbështeten. Mirë. Kjo është përfundimtare, Zoti i tyre i mbështeten. Edhe pse tutria të para që i përmendëm nuk kërkojnë shërim prej dikujt. Kjo është tevekul, është mbështetja në Allah. Nuk bojnë, domethënë nuk e mbështetin besimin me besitni. Është tevekul te Allah. Edhe nuk bën iktiva, mbështetet te Allah, e kam mbyll me fjalën i mbështeten Allahut. Wa la rabbihim yatawakkalun. Me një herë sa i ka përmend, është interesant edhe një mësim për neve, është mirë me marrë mësim na këtu. Para mendon, na a i ndigjum këto, ban vakit e mendja jonë ka ardhen, ai po së ne përmbushun e këta be. Ha? Jo, mos shko kështu. U kashe, min njeri ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ana minhum ya Rasulullah, pyetje. A jam unë pi atyre ya Rasulullah? Ose lutë Allahun, si në transmetim tjetër, lutë Allahun të jem unë pi atyre? Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ti je pi atyre. Çka kjo? Një mishë e madhe. Lejse xhenet li, po se po. Po xhenet li as llogari as dënim. Se ka dikush ka më dënue, edhe ka me hinë gjennet. Ka dikush ka më llogarit, po masën e minë gjennet. Ki as njërën në as tjetërën. Mishde, shumë mishde e madhe. I vetmi që ka përjetu këtë. Me një herë një lakmus tjetër, i ka thonë njerë s'la, bën dua dhe une, ka thonë sebe ka u kashë. Dhe me thonë, me atë jargonin tonë, kajmakin e mur u kashë. U mshel kjo. Ke shansa e njanit për punë të mira që u kashë me njëherë inteligjenca e ti sa shpejt mesin e krejtve i pari është paraqit. Sa të na i përdori një fjalë të besh gjutani, i besh gjutani tjerve ma. S'po punon telefoni mësën. Apo? Dhe me thonë u kashë ka shfrytzu këtë rast edhe dhe me thonë me të vërtet fitoj shumë me këtë rast. Mirë po, ki rasti, shkoni, edhe kjo është të marrë një mësim na si besimtar. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pi thot për zgjalli u kashës,
në xhennet tije, pi ati 70.000 pa llogari dhe pa dënim në xhennet. Mirë, çka të bëj tash ukash? A ç'është puna po? Hajde shkoj në Floridën. U kri puna me mua, ka du shkoj, çka du bëj? Ha? Apo duhet me stimulu dikan me bë diçka? Ha? Edhe thojnë ma lakmia u kashës, në më thënë i është rritë më shumë, është stimulu për këtë ditë qka, shahid me ra. Nuk tha kime, une e sigurova gjennetin. Edhe qka du tash më mëj. Ja. Edhe nuk ka netën, më thënë, për posë se me marë pjesë çdo betejë që zhvillohet për islamin, me ngritë fjallën e Allahut, me mposht fjallën e kufrit, edhe duke luftue murtedat që kanë dalë në atë kohë, kanë dalë murteda disa, kanë thonë dikush jam pejgamber, në qatë beteja, në kara shahid Ukashe ibn Muhsin. Ta tregojmë edhe një rast, edhe ta mbarojmë bisedën për Ukashe ibn Muhsin. Është një rast me të vërtet që i ka habit edhe sahabët, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur i ka ardhur koha të ndahet për kësaj dunjaje, vjen xhami edhe te aty ku ka bëu hutbën te minberi vet, edhe sot më erdhi interesant diçka, po dallon diçka në xhami ajo. Ha? Ha? Këto kursijat që i kanë bërë përpara për xhamia nuk kanë qenë prej orendive xhamisë. Minberi po, ama kursia kur kanë ardhur në Stamboll, atëherë Konstantinopolis, çka arkitektura që i bojnë xhamiat kanë qenë kisha përpara. Edhe kursijat i kanë gjetë hazër, kanë kujtuar pastaj kur kanë shndruar në xhamia, kanë kujtuar se ajo është prej orendive të xhamisë. Edhe përpara çti kanë bërë, edhe minber edhe kursi. Nice. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam delte minberi, edhe sahabëve, krejt ati sahabët, edhe i thot një ditë une munda për këtujt, për kësa dënjaje, për këtë shkak, nëse i kam marrë dikujna pasuri, i kom me bërgj, kërkoni qëtash. Nëse e kam ranu dikan me fjalë, në të kërkoj e hak, qëtash. Nëse i kam godit dikan, qëtash në të vjen dhe të m'kthen, edhe shkopin e kam marrë me veti. Mirë, kush thot, edhe me ndodhë që pejgamberi pas ka godit i kanë. Kush ka me dalë, mi thonë pejgamberi tonë du me marrë hak. Mirë, po, në të qëtësi, qohët njani. I thot, one, ja Resulullah, kur këshirin sahabët, kur e shojnë, u kashë. Krejtë harbitët, ullo, qëka i të ba, thot, unë kam hak të pejgamberit. Urdhau Ukashe, i thot pejgamberi, qetësoni jo. Urdhau Ukashe, edhe secili domethënë, i thot secili që ka diçka duhet me në të vjen. Thot ja Resulullah, thot. Në Bedër kur i kena ki bë radhiqën, në ki godit me shkap. Sahabët këtë qetësum, çka u të bë Ukashe? Çka u të bë? Edhe qertë të Ukashe shkopin, edhe mere hakin. Hajde, kush për mundet me duru për sahabëve, shak dhe të bëjë Ukashe. Shka ka me bëjë Ukashe, të më thonë, shkopin për menë dorë. E thot ja Resulullah, kur ma kim shue, unë s'kom pas në trupin tem këmish. Jam ka një desht. Këmish s'kom pas, ma kim shue, në lëkur. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, urdhna Ukashe e gnik mishin edhe mere hakun. Mirë, po çka ndodh? Ukashe e përqafon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe e puth në barkun e tij, edhe thot le të jetë gjëja e fundit që po prek trupi im
tjetë lëkura e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tjetë barku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu qoftë i kënaqur me ukashën që Allah subhanahu wa taala ja ka bën nasib mi përjetu këtë gjana. Dhe kur vdes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç tham pak më parë, i ka pas aty të 44 vjet. Dhe pastaj vazhdon jetën e tij derisa ai bën shahid. Allahu qoftë i kënaqur me ukashën dhe me gjithë sahabët. Ridwanullahu ta'ala alejhim ejma'in. Edhe lutem Allah subhanahu wa ta'ala edhe neve të na ban për atyre besimtarëve me këto dobësi që kemi, të na ban për atyre që ecim rrugës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe sahabët e tij. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.